söyle yüreğim. Çağırdır. Mir, Pavi. Aia e acum azi ziua? Nu cum unde te flei un, ce far bărăti? Nu cam tă-n eu problema, apă eu? Gjithi shka është në regull, mă sfârșit so. Do të të njoftoj për gjithi shka. A mund të flesh tani? Mir. Gjithçka që të duhet e ke në atë dosje. Tu e ke marrveshjen e qiras, informacioni llogaristën, bileta e avionit, të gjitha. Ti ke bërë gjën e duhur, Dila. Si për vete, por ashtu edhe për Gjeresh. E di. Eja, dashur. Gjeneshi tani do t'vi. Ku është ajo? Ajo është duke lartë dhe Elif, pra. Edhe unë dua të vi me ty, e dashur, të jem pranë teja. Uja! Ne kemi folur për këto? Unë dua që gjithë që ka të përfundoj për para se Gjeneshi të dëgjoj për të. Nuk dua që ajo të nervozohet. Seanca e gjykatës do të shkoj pa probleme, apo jo? A i shpresoj. Ja, unë dua që kjo ditë të përfundoj sa më shpejt. Gjunesh. Në bukura ime? E bukura ime në regull është qëtësohu? Mos qaj. Unë nuk ta thashtu se nuk doja të shqetësoheshe. Dhe gjë sot do të përfundoj gjithë qka. Atëherë doja vazhdo mjetën nga ku e lam. E bukura ime... Të lutë, mos qaj. Për dhe gjone do të vëmbesem i vënë nëse bën kështu. Ti do të vënohesh në qerdhe dhe unë do të vënohem për atje. Motra Fulja do të lërë në qerdhe,
De unde vii tot marmulona? Haide, Eliftane, nu că-și spune moade. Le tip și mă parc talot? Averte e dășură în tăviș? Mir, por le dubim një marveshje. Do të vish, por do të qëndrosh jashtë salës e gjyqit me motra në flulja, mir? U morën vesh. Në regull atëherë. Hajde të shkojmë. Bravo, dhe mere gjahjetë. Ah, flulja. Sabato arish, d'akord? Mirë. Do të përpiqem të të vizitoj shpesht ditën. Do të sillej edhe Gjyneshin, sapo ja të vi pak në vetë. Edhin, Elif nuk do t'a kundërshtonte një gjë të tillë. Ta dish, ajo është një person shumë i mirë. Po, ajo është shumë i mirë. U thëmbare, dashur. Jam këtu me Dilen. E ishim duke ngrënë mëngjes, bash dhe tani do shkojmë në gjykatë. Mos u vono as pak. Gjithçka do të jetë mirë, di edhe ti. Gjithçka do të jetë mirë. Shpresoj fulja, por ajo ende nuk është këtu. Firat, çfarë bëre? Mos u shqetëso fare. Gjithçka është në rregull. Ime më do të kesë së shpejti surprizë më të madhe të jetës. Dila Ajas, Elif Kara. E bukura ime? Nuk ka asgjë për të friksuar. Vllai Firat ka një plan të plot. Në rregull, do të mbaroj shpejt. Si e bëjmë ne? Shpirt, a dëshiron të shkojmë ne në park, çfarë thua? Mirë, atëherë të presim këtu, eja këtu. Eja, Shpirt.
Pa ditë se Dila Ajaz e pandehura Elif Kara, rasti i kujdestarisë së fëmijës. Zerin Jalman, avokati i pandehurit. A jeni gati për seancën dëgjimore? Ne jemi gati, e nderuar. Zotri Hysein, avokati i paditësit, a jeni gati edhe ju? Gati jemi edhe ne. Ku është klienti juaj? Ajo do të jetë këtu së shpejti. Mos u shqetëso shpirt. Gjithçka do të jetë mirë. Ata do të dalin më një herë. Në rregull. Gjenë shpirt. Ju e dëshironi kujdestarinë e fëmijës, por klienti juaj vonohet në seancën e parë, apo jo? Trafiku i Istanbulit, e nderuara gjykatëse, mund të ndodhë me secilin prej nesh. Urdhëro. E nderuara gjykatëse, unë jam Firat Ajaz, vllai i paditës. Zonja Dila pak orë më parë ka shkuar jashtë shtetit. Kam dhe letrën të cilën ajo e ka firmosur dhe ka deklaruar se është tërhequr nga seanca me vullnetin e saj. A mundem të prezantoj? Po mendimi juaj, zotri Hysein? Është nënshkruar me forcë dhe nën presion, zonja gjykatëse. Vëllai im më detyroi mua. E firmosa nga frika dhe bëra sikur po shkoja jashtë shtetit. Unë dua vetëm vajzën time. Nëse kthej vajzën time, nuk do të ankohem për askënd. Më falni që u vënova pak. Urdhëro, uluni. Kjo është një ofertë e mahnitshme. Pranoj më një herë. Po, lëre vëllahun tënd të mendoj se je në atë aeroplan dhe se gjithçka është sipas planit. Më pas do të paraqitesh në sallën e gjyqit. Dhe ti do të mund të shijosh momentin kur Elifi dhe vëllai yt janë në trëndijë totale. A mund të imagjinosh këtë? Për më tepër, kjo do të thotë se ai do ta zhgënjej përsëri Elifin.
dhe ata dhe të jenë një humner me njëri tjetrin. Dila Ajas nuk e dinte që fëmija i saj ishte regjistruar në Elif Kara. Sepse Hakan Kara nuk e tregoi certifikatën e lindjes së saj, sikur të mos mjaftonte të mashtroni Dila Ajazin. Elif Kara nuk mund të lindte fëmijë. Ajo bëri një plan me burin e saj dhe përdori Dila Ajazin. Veç kësaj, ditën e aksidentit, Hakan Kara po e çonte fëmijën te Elif Kara. Gjyne shpirt, unë do të shkoj të marr pak ujë, dëshiron edhe ti. Por mos u largon nga këtu, mirë. Gjyneshi ishte një fëmijë i lumtur dhe i shëndetshëm kur ishte me Dila Ajazin. Por kur shkoi te Elif Kara, ajo nuk mund të fliste. Ai po gënjen. Asnjë fjalë e tij nuk është e vërtetë. Zonja Elif, të lutem ulu. Qetësi, ju lutem. Çfarë përbën fëmija këtu, zonja Elif? Ndaruar o gjukace, ju kërkojmë ndjes. Fulja, nxire Gjyneshin nga këtu, të lutem. Ja, ja, shpirt, ja. Hajde, hajde të shkojmë. Ja. Vazhdo, të lutem. Kërkojmë që për të përcaktuar rëmësinë e Dila Ajazit edhe Gjyneshit të kërkohet një test i ADN-s. Pas rezultatit pozitiv të testit të ADN-s, kujdestaria e fëmijës duhet t'i jepet klientit tim. E nderuar gjyqtare, ky rast këtu nuk është as pak i vlefshëm. E pandehura Gjynesh Kara është regjistruar në emrin Elif Kara. Nëse ajo që tha zoti avokat ishte e drejtë, përse ajo nuk bëri asgjë edhe pse kishte takuar fëmijën shumë herë më parë? Përse ajo nuk tha asgjë? Përse nuk u përpoq ta merrte fëmijën?
e nderuara gjyqtare. Akuzat janë krejtësisht të rreme. Ne kërkojmë që çështja të pushohet tërësisht. Mendova se Akani dhe unë donim njëri tjetrin. Më tha se do të divorcohej. Unë as nuk doja të mbetesh ashtu atë zënë. Akani më detyroi. Pastaj kuptova se ai kishte një komplot kundër meje me gruan e tij. Vajza ime, Gyneshi, ishte aq e lumtur kur ishte me mua. Por tani që ka shkuar atje, ajo as nuk po mund të fletë më. Unë po përpiqem që ajo të jetë e sigurt dhe ajo të mos jetë e prekur nga kjo rrëmuj. Moraj me qira një shtëpi në Barcelonë, madje asaj i gjeta një shkollë atje. Dhe kam një sasi të madhe parash në bankë. Mirë. Atëherë, kur mësuat se Gyneshi ishte me Lipkara, pse nuk ndërmurët asgjë? Kisha frikë se ajo do ta lëndonte të fëmijën tim. Ajo më ngriti kurth në fund të fundit mua, mendova se ajo mund t'i bëj keq të fëmijës tim. Mund të uleni, zonja Dila. Elif Kara? A keni ndonjë gjë për t'ju përgjigjur këtyre pretendimeve? Mos harroni për ato që kemi folur, të lutem. Nuk do të gënjej. Nuk dua që Gyneshi të më shohë si gënjeshtare. As juve s'do ju gënjej. Po, Gyneshin unë nuk e linda, është e vërtet. Por unë e dua ato. Si kur të ishte fëmija im, ashtu e dua. Dhe tani, më duket sikur zemra do të më shpoj gjoksin. Pikrisht këtu, pikrisht këtu, unë kam dhimbje të pamas. Sa herë që mendoj për të, zemra ime rreh më shpejt. Buzëqeshja e saj e bukur. Duart e saj e të vogla, gishtat e saj të vegjel, aroma e saj e mirë dhe syt e saj kureshtar. Nuk e linda, jo, e vërdet nuk e linda, por e dua më shumë se nëna e saj biologjike atë. A shumë e dua. Ajo është mrekullia ime. Ajo është burimi jetës time. Ju lutem. Ju lutem, mos në ndani neve dyja. Vendimi ipet.
Kërkohet një test i ADN-s për të zbuluar lidhjen e gjakut midis Gynish Kara dhe Dila Ajas. Kjo është e patjetërsuar. Ndërsa Elif Kara thot se ajo nuk është nëna e saj biologjike e Gyneshit. Deri në rezultatin e ADN-s, vendimi jepet që fëmia të dërgohet në jetimore dhe të qëndroj atje. Palet mund të vizitojnë fëmijën 3 herë në javë në një kohë, sigurisht të caktuar, të cilën organizata do të ndajë. Jo, zonja Zerin, ju lutem bëni diçka, ju lutem. Se fëmijëve. Gjinesh, jo, Gjinesh. Jo, nuk do t'le unë të, të lutem, dil. Dil që aty, Gjinesh, jo, më së nisni. Jo, nuk mund, Gjinesh. Së mund e që një skund, mos. Jo. Çfarë ndodhi? Kush ka mbetur pa dashuri dhe vetëm tani?
nuk do të largohem nga kjo neshion. Jo, nuk do t'a lata. Largohu! Më jep qelsat! Fulja, më jep qelsat! Elisha, po ba... Largohu! Vëlla! Mos guzo të më quash, vëlla. Çfarë do që të bësh, nuk do të funksionoj ma. Ti, vetë zgjodha atë grua në vend të motrës tënde. Çfarë ndodhi tani? Ju humbët, ndërsa unë fitova. Ke humbur të gjithë ata që të kanë mbështetur deri tani. Mendo përsëri për këtë. Ti mendo se ke fituar vërtet. Fulja, hajde. Dila, hip në makinë. Zonjë Imran, a do të bëni ndonjë deklaratë për neve? Ju lutem, a mund na shpjegoni? Ai gjyllim se nuk mund të presim atë telefon e Fuljen, gjë që duhet të ketë përfunduar. Le të thrasim. Fulja? Çfarë ndodhi, shpirt? Cili është vendimi i gjykatës? Nuk shkoja ashtu siç donim nenën. Ato po e qënë gjyneshe në shërbimin e kujdestarisë të fëmive, ne po shkojmë të një atje. Qëfar ndodhe, qëfar pas kanë thënë? Ata e morën gjyneshe nga Elifi. Po e qënë të shërbimi kujdestarisë të fëmive. A gjyneshe, vajza ime e bukur. Zonjo, ku mund të lëm të hysh? Të lutem, qetësohu. Qetësohu. Gjynesh, këtu jam, unë kamur të shpirt, këtu jam. Lëshoj atë. Gjynesh! Nuk do të lëm ty, nuk do të lëm ty, asnjë nuk do të lëm këtu. Mos u shqetëso, unë jam këtu e bukur e ime. Këtu jam shpirt, këtu jam shpirti im, mirë, mirë e vetë mirë. Këtu jam, unë nuk do t'le të hysh. Jo. Gjynesh, hajde të lutem. Ju lutem, zonjë. Ju lutem, ju lutem, mos e merë. Mos e merë. Mos të ndani, ju lutem, mos të ndani. O, ju lutem. Ju lutem, nuk mund të qëndroj e vetë, majo, jo. Po ju përqerojmë. Ju lutem! Po ju lutem të mos në ndani! Gjynesh! Jo, jo! Ju lutem! Tamo, eja, tam, eja. Shpirt. Gjynesh, ajo është Gjynesh Kara. Sa emër të bukur që ke. Mirë, lërëni. Gjynesh Shpirt, e kuptoj se çfarë ndjen, por nuk e nevoj të kesh frikë. Ajo nuk mund të flasë, një Ajnur. E kuptoj. Mirë. Shpirt, ky vend është si një familje madhe.
ka shumë miq në moshën tënde. Jam e sigur se do të jenë të lumtur kur t'i shohin. Dëshiron të ulesh? Gjënesh erdhë vetëm, atje Fulja. Ata as nuk e din se qëfar pëlqen ajo, apo qëfar ha Gjëneshi. Ata nuk e din që Gjëneshi nuk mund të flej në jasë të këtë forte dhe në jersir. Po si kur dua themi bukura, do shta unë mund të shkoj pranë saj. Ne do të përqafojmë njëra tjetërën dhe do t'jemi ashtë të vogla sa të përshtatemi kudo së bashku. Të lutëm, le të flasim. Elif, të lutëm, mos e bëj. Ti e di se nuk do të plantërish, mos e bëj, të lutëm. Çfarë do që të thuash? Dhe çfar do që të mendosh këtë drejt. Unë bëra më të mirën që mundë. Por ja së do dhe kështu. Do shtopa. Do të di që unë të duha. Dhe di që edhe ti më duha. Prandaj nuk duhet të dorëzohemi. Ne duhet që të qëndrojmë të fortë dhe të luftojmë më bashkë. Që ke bërë më të mirat, e di. Por nuk mund të mos zemrohem me ty. Sepse në fakt unë jam e zemruar me vetën time. E besova këtë herë. Këtë herë dhe besova se ne të tre. Le të shkojmë në shtëpi edhe të sjellim gjëra për Gjëneshin. Betohem se u sëmura nga shqetësimi. Çfarë ndodhi? Cili është vendimi i gjykatës? Ndodhi ajo që duhet të ndodhte me vesë. Ata do bëjnë testin ADN-së nesër. Mirë, por... Ko është Gjëneshi? E quan në shërbimin e kujdestarisë e fëmijëve. E quan fëmijën në jetimore? Po, më mirë, atje se sa t'ja japë kësaj vajze. Më bëj një kafe të shish me turki, jam shumë e lumë. Përshëndetje të gjithve, unë kam një lajm kaq të mirë për ju, jam shumë e lumtur dhe nuk mund të them. Më në fund, do të bashkohem me vajzën time, nuk kam vetër edhe shumë. Ashtu, ajo është, vajza është e vetme atje. Sille kafen time turke në kopçtin e dimrit, telefonojve datin dhe thuaj që të vi, do të bëj të dërgoj diçka. Ah, Gjëneshi, më bukur, kush e di se çfarë po bën ajo tani. Uf, uf. Qëfar do të bësh? Vrasun ty, vaj! Qëfar do të këtu? Shpërnda unë me njerë? Vajza ime, largohë të tash! Mirë? Qetësoni? Ulluni? Ulluni? Unë dhe të vi për një minutë. Gjëneshi? Ashtu, dy fëmijë të tjerë po vinë sot këtu. Njëri prej tyre ka ardhur në mëngjes dhe tjetri do të vi sonte në mbrëmje. Gjithçka është në rregull, nuk kemi asnjë problem. Pra, të gjithë fëmijët tan janë të lumtur, nuk ka asnjë problem.
Söyle yürü.